Difozët e futbolit plisat në përmjet një peticionit që po e nënshkrua në qytetarët po kërkojnë që në Prishtin të vendoset shtatorja heroj të kombit Adem Jashari. Ata kanë dhenë edhe opcionit të tyre se ku mund të vendoset kjo shtatore por kohë më parë, familia Jashari bashkë me komunën e Drenasit i kishin kërkuar komunës së Prishtinës një apsir për vendosje e kësaj shtatorje. Komuna e Prishtinës e kishte caktuar lokacionin, por ende është e paqartë pëse kjo shtatore nuk u vendos. Ndjekim kronike e gazetares Trina Zuka për katitjet për peticion i filluan. E më njëherë pas kësaj, tifozët e futbolit plisat vendosën pankartat me mbishkrimin bacë Prishtina të pret. Kretë kjo peticion filloj për shkak të mungesës një shtatorit të legendarit Adem Jashari në krye qytet, andaj plisat kërkojnë vendosjen e një shtatorit e. Peticioni është për vendosjen e shtatorit e Adem Jasharit në Prishtin. Peticioni kanë organizu plisat nga Prishtina, tifozria, Ne si plisa kemi shpreka dhe shmërim për vendosjen e një shtatorje të Adem Jashorit në Prishtinë Prishtinit, cila i mungën tash e 22 vite. Plisat kanë tri opcione për vendosjen e shtatorës. I pari është të ksheshi i kuvendit komunal, i dyti për balë heroinave, dhe të këparkingu të në tëksur afer katedralës. Të mëshuar e të ri shpreja në interesim për të nëshkruar. Shtatorje Adem Jashorit është mëse dëmbëzdëshme që tjetë në qytetin e Prishtinës, sepse është një hero i cilë ka po shumë përsinimin e vendit. Një figur si Ademi Ashojt meriton tjetë për qytetin e Prishtinës. Propozim vendimi për caktimin e lokacionit për vendosjen e E në vitin 2019 në kuvendin komunal me kërkesë të familjes si Jashari dhe kryetarit të Drenasit, Ramiz Ladrovci, ishte votuar për lokacionin e shtatorës Adem Jasharit në Prishtinë. Lokacion ky, i cili është afër shtatorës së Ibrahim Rugovës e Skënderbeut. Komuna e Prishtinës për RTK kishte thënë se detyrën si komun për vendosjen e lokacionit e kishin përmbushur. Ndërsa, Fondacioni Besa, i cili në mënyrë vullnetare, kishte dalë për financim të kësaj shtatore, thonë se sot dhe asaj dite nuk kanë marë informacion nga familja nëse pajtojnë me lokacionin, andaj edhe nuk kanë vepruar. Ne, Fondacioni Besa, jem të gatshëm të apëm një kontraktimin e, e kësoj përmendërjë, për realizimin e këti projekti, por ne pa miratimin e familjes Jashari, sa i përket lokacionit edhe projektit, ne nuk mundemi me kontribu në realizimin e këti projekti. Rëtëko ka provuar të flasë dhe me familjarët Jashari, por ata nuk janë përgjigjur.